Mu pëm janë kjashën e zdi që apo të ujeta me... Unë e du arbreshën. Kënë e donë? Arbreshën. Kush është aty? Kërkush të është ta? Jesë që ta është përë, së du gratë që atë... A, di se të... Për që ata, ki qef mu interesu me bomë më, ka dhe nëjë sënë. Në, që me ma kojtë në unë mund që të rëkësh, për jesë në ma bënë. Bënë një klip që do, pa ja uqu, mishme të lopit nuk e lo. E dhe këshëra është një lopit lajmë, mo. O idiot! A jo posh, Allah, në ajen vëdi, e shajtë të full. Nuk di mërë të full, o ti, o manjak, nuk di mërë të full me klinësat 50 centë? U kri, da, u kri. O, që, bëshe, janë ollë, me. Kënë e donë arbreshën e donë mas shumë t'ja. Në përë e fotel. Uaj në li lojvi në kejt. Uaj në li lojvi në kejt. E në lillojvin kejt pa sharë. Ku i ka shkru Almirës koment, Lopi? Vesh koment e përdu me po. Ej, që apëllohem e të kesho? Ja. Skandol, a? Ja, skandol, ja. Këto së më me shonë, ja, së kërkosh, ja. Ari, Roki i qartje, Roki, ngëm? He? Nuk luj mo me dënimeve se... Anja, okej. Se, po thojnë mos me të bo dënime mo se... Ola, o dënd? Shka u bu mëne? Shka u bu? Por dhe të shleua 500 kër u bën? Në lajva? U të të shleua mëne? E, ku me dit? Ku një njërët? Jo, rrëtër. Vete getin, a jetë në shtime? Janë, një shtime në ketaj. Ku jetën? Vas, shëllo, ja. Hajt, hajt, se pukina që jam më t'aprisht 33-shin. 33-shin. Ku jetën? Në shtime. Në shtime, a? Të allos jemi... Së jemi shtimës? Aj, drenosit, një me asa rëva. Aj, drenosit, të abit, ja. Pëtë e pa gjetë... 1500! 1500 birë, o bënë. Kua, kujna bidhu birë, se ka me të mytë që ploha? I gadimës, përdojnë. Ku e qëllon brek? Ku e qëllot? Pët njëf kanë. Kaj.
Hej, jag ska lönen. Was, du säger då, jag har min mun. Limi, vad är det? Vesh për qep, po kam qep. Ja, ja, po jo se kam fitore, une. Po ta han gjeti, po ta... Vajse s'mojnë të fitore. Ej, që komendoj kam po ta han gjeti? Ja. S'ko mundësi, ja. Ja, s'ko. Shqyve se po kam qep. Ja, s'moj. Po të moj. Po dojnë pak. Qa pak? Po më anë. Ja, s'ban njerës, nuk ban. Nuk ban. Ja, s'ban. Nuk ban. Nuk ban. Nuk ban. Qa nuk ban njerës? A je pëllë ropsh, apo bë vetë? Po dojnë, a je vetë i forë qështo, apo vetë? Ha, për i forë që njerës. Ne... Ti je ti pëllëropshi, sakt. Shtyva për një loja bjeshe, lehove. Ja, le, ti var lab, ti var get. Le, se së podojnë me na po live, njëve dëve. Okre. Ali, ve, në... A je të pununaj, ajë që po folëm nërme, a je të pununaj sen? Po, mëre. Shkra po këna? Valo, Ndërtim. Ndërtim? Po. A pet birën po, ja? Ja, ka bëjmë pash. Komentuzve, jo thash. A, komentuzve. Oho. Super. A po punon bile të mën? Të mën. Ja, respekt. Respekt, ata që punojnë. Respekt. Ja, ata që rrinë telefon, a, respekt. Ku qëllësh, po vesin ku qëllësh? Allë, të bërberi jam, a i mirë. Po ku është, cëllë jo? Allë, është logje gadime e e për me të shpella. E, në që go? Mërgim dhe? Mërgim? Oh. Ngëm, sa pare që jetësh? Ha, njerë e gjysë. Unë e kam ja bo sponsorat i djallit 3 mujtë po? Që jetë kur dush pa pare. Po, një vjetë bëjnë drejzat më rejtë dhe më flakë. Qyri me një vjetë, bëjnë që të rëmë. Falemenderit, shumë falemenderit. Respekt. Ja për ty, ja për kërkon e që. Ej, bro. Qëfar so kapin? Alo, e fluidi. Maksikulla. Qështë? I gadimës, a? Po. Pa ki numër telefonin? Po, ka. A i pingo plusat? U mërë? Kom e t'i prue 10 kompleta go plusa nga dine. Ole me ndere. Valoj po. Okej. Pime ekip, vesh për qef. Okre. Po komentojnë kesh këta. Po komentojnë. Okre. Ela kom e t'pru diçka special, s'po kalzoj. Kom e t'pru diçka special, se këta po folin pali dhe valoj. Po menoj që... Kom e t'pru, ngëm, pije kom e t'pru ty, po kom e t'pru dhe diçka special. Okej. Okay. Ama jo me qitë kërkon. Okre. Me go plus dhe bësha dush, a diçka kom e t'pru special, o ne atë kërkosh së din. Okej. Okay. I qartje. Okej. Loj, 10 urë, pej 7-ve, deri në 6. Pej 7-ve, deri në 6. Ule. Ku po pënën? Prishtin.
Me laj firma? Bude. Super. Bude, super. Sa mos me laj. Në motor po dojnë. Jo, jo, një vlejt, jo. Vlejt, vlejt i bjen, vlejt të urt. Që shtu po thoi, në nësë... Aja, ka bir, i nga knoq, i nga knoq. Bira, për thoi bira. O, Amita, hej, kur kome i në TikTok, e prej kome i në TikTok, tak, e shtisha një video, na deshë më në te. Tak, një video, e shtisha më në te. E këshin rejt, me muzik, e këshin rejt. Kusha këshin bë. Përçtin me përmend një emën anë në live të ti, a mund është mja më lezu? A në emën e? Po së di, po ta përmend një emën, ajde edhe ty, edhe ti ke metë pa e përmend edhe. E, a ti do pa i të pjesë të përmend një. Ja, ja, së pari dhe më stanin. Lezoja, a mund me lezu? Ja, bu keshën. Jo, valoj s'po kishin. Ja, po. Ua, Quran, po provoje. Ja, po kishin këta. Ua, valoj s'po kishin, të i po komendit jom. Ja, po kishin. Valjas një ka të i mja lezu, vala se me kish s'po kish kërkush. Ja, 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 për ato po fullin. Për një... Pjarë e mëni. Pa, a i kujtë të për të animoj këta, për të animoj këtë komend e ki. Për gëgjumin. Ua, jo, për lopin, në për dalë. Po, po. Jo, me tjetër. Ja, zbëmi për menë ato. Bon, bon, hajde, hajde, dhe të për menë, hajde, unë për du piti e këtë. Unë e pëtyta për jallav, hajde. Ja, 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 zban, zban. Po e më një veç. Ja, zban. Po që i këtë komendit i ki 1600 veta të të kalzu e më një në vës. Ja, zban. Hajde të tash më s'ma presh se unë e ty. Ja, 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 ja. E ku e të më shirë të mu që, beten që i kam. Pi kom jo të edhe. Në të këshyre? Be, kom bjetër njërë. Ue! Ue, këtu! Fali, fali shtina se po dollo, fali shtina se po dollo. E, ku jeni me? Kuj me këtë qabona, qabyta. Kesh, atë. Se po kajlan. Kesh, nash, rahat. O njës, me getin jo mi. Shpërndone, mëtëne, mëtëne, mëma, me fitu që. Do.